Ai ndërtuar të nderuar kolegë deputet, të nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të dashur qytetar. E pam sot kryeministrin që nuk ishte shumë e zgjashme me marrë kuvent dhe me fol për një proces që e ka obligim kushtetues. Domethënë kemi prit 2 vite për me thirrë një debat parlamentar si opozitar, që kryeministri me bë punën e vet, që është ka të obliguar me ligjet fuqie dhe me kushtetut. Por shumë kush nga ne nuk është se kemi pasur prishmëri. Ndonë se shumë kush, sot që është ushqyer me propaganda, shpifse dhe iluzione, kanë ngelur të befasuar nga ndryshimi kurtit dhe i lëvizjes vetëvendosje. Nga taktikat e veprimet degraduese për vendin në rrafshin e dialogut, si që ishtaj me targa deri të pranimi i planit politik, të ashtu quajtur plan franco-gjerman, për të cilën publiku kosovar nuk kishte dieni deri më sot asgjë, e edhe ne deri më sot në shumësi dhe zotri Kutri, kurti sillet, sikur publiku nuk ka nevoj të di se çfarë po ndodh. As nuk ka nevoj të informohet, për aq kohë sa zotri Kurti dhe vetëm Kurti di dhe është informuar, sepse ai di për të gjithë neve, dhe të tjerët ne vetëm duhet ta pasojmë atë. Kjo është logjika. Qasja se qytetarët duhet të pasojnë atë verbërisht, shpalos pozicionin demagogjik dhe mashtrues të kryeministrit Kurti, i cili pande dhe sillet sikur marveshjet para prake, të gjitha ishin të dëmshme, por jo ato, por ato janë të mira vetëm atëherë, kur zotri Kurti i pranon ato. Së këndemi, letë kuptohet që zotri Kurti ka hall, jo me marveshjet si të tila, por vetëm me nënshkruesit e këtyre marveshjeve. Dhe si kryeministër, Kurti as nuk janë ullon marveshjet, që ka thënë disa herë, as nuk i rinegocion ato, por vetëm shtruan teren për zbatim teknik e faktik të tyre. Nuk ka një mënyrë tjetër për të shpjeguar propagandën e tij as kundër pak ose atisarit mbi cilën është shpallur shteti i Kosovës e as për zajednisën si për cilën ka folur gjatë gjithë kohës. Le të rikujtojmë faktet që u manipuluan për 10 vitet e fundit. Pranimi planit të atisarit solli pavarësinë e Kosovës. Marrëveshjet e 2013-s hapën rrugën e shtrirjes së suverenitetit shtetëror në veriun e Kosovës. U kthyen gjykatat, pika doganore, institucionet e Kosovës, nisi kthimi i qytetarëve shqiptar në ato pak prona që kishin ngelur pa u plaçkitur e tjetërsuar në veri. Sot kryeministri Kurti pranon marrëveshjet, pasi që është siguruar që realiteti në veri ka degraduar. Sovraniteti i shtetit të Kosovës nuk funksionon, institucionet janë disfunksionalizuar, ndarjet etnike janë thelluar shumë. Por jo kryeministër, nuk mund të arrish marveshje vetëm dhe vetëm më pas të bësh atë publike. Nuk mund të mos i reintegrosh veriun dhe qintegrimit që ja bëre e të vish të flasësh për kushte për asociacionin. Kjo nuk kalon. Nuk mund të flasësh për dialogun me serbët lokal e të anashkalosh shqiptare dhe populatën tjetër në veri. Dhe njëkosisht të aludosh tek pakicat e tjera në shtetet fqinje. Është e pa kuptueshme. Kosova nuk është prona jote private për të cilën ti mund të sillesh me arrogancë karshi atyre që dhanë jetën dhe derdhën gjak që Kosova të jetë lirë dhe e pavarur. Nuk mund të plotësosh egën tënde prej lideri anarkist në një anë dhe ta faktorizosh Beogradin në Kosovë dhe ky faktorizim duhet të ndalojë menjëherë. Në asnjë komunë të Kosovës, kur më parë e as për krizat në të cilat ka kaluar veriu i Kosovës me vite, nuk ka qenë Serbia më faktor se sa Kosova, sikur që është aktualisht në qeverisjen e kryeministrit Kurti. Dhe kjo është e pa pranueshme. Nuk ka prodhuar askush më parë situatë politike të disfavorshme për Republikën tonë se sa kryeministri Kurti. Dhe këtë e fuqizon fakti se Serbia kur për këto 20 vite nuk ka qenë në një situatë më të favorshme politike ndërkombëtarisht se sa që është sot. Kjo situatë është plotësisht merit e kryeministrit Kurti. Sot, zotri Kurti do duhet të tregon të në veri po atë rezistencë politike ndaj strukturave paralele të sigurisë së Serbisë që e tregon të para institucioneve të sigurisë të Republikës Kosovës dikur. Të demonstron të në veri kundër elementeve shtetërore sërbe po aq me rezistencë sa demonstron të dikur kundër kërejt elementeve shtetërore të Kosovës e që sot i ka përqafuar dhe për këtë më vjen mirë zotri Kurti. Por jo, sot, Albini duke të jetë një faustian i vërtet me sovranitetin e pjeshëm që e kapitullon Republikën tonë si entitet shtetëror. Kjo është e vërteta. Ndërsa ju kolegë të pozitës vazhdoni të gjeni shpresë dhe stre në atë që kam betur nga demagogjia, sepse e vërteta së shpejt ju përplaset parasyve.
Kolegë të dashur, ju ftoj të lexoni pakon e atisorit, e cila ka qenë merre ose leje marveshje, e që pala kosovare ka nënshkruar dhe si pasoje saj kemi shtetin e Kosovës. Ju ftoj të lexoni edhe kartën evropiane për veçqeverisje lokale si pjesë edhe pakos atëherë, edhe kushtetutës të Kosovës, e po ashtu derivati saj, 120 ditë pas shpalljes së pavarësisë Kosovës vjen ligji për veçqeverisje lokale, i cili është ende në fuqi dhe është miratuar në këtë kuvent. Aty i gjeni nenet për kompetencat e zgjeruara komunale, për kompetencat e deleguara shtesë dhe aty kuptoni një gjë fare të thjeshtë. Aty e kuptoni tamam jo sinqeritetin tuaj, aty e kuptoni tamam mashtrimin që ju a keni bërë qytetarëve të Kosovës për 10 vite radhazi dhe kohën që ju a keni vjedhur atyre dhe të ardhmen që e keni vjedhur të tyre. Tash ju mundeni me mbështjell, me paketu, me emru qysh të dëni, por kjo është e vërteta. Faleminderit.